Zonja dhe zotrin ju përshëndes në këtë edicion informativ do të ndiqni. Kryeministri Rama vijoi në Vlorë turin e falënderimeve pas zgjedhjeve të 14 majit, ku e quajti hipotekën atje si turpin e Partisë Socialiste. Ai kërkoi pastrimin e partisë nga të këqijin dhe nisjen urgjente të aksionit për largimin e mbeturinave nga qyteti. Ndalesat e radhës ishin Selenica dhe Saranda. Nga Shkodra, Lulzimbasha akuzoi Berishën se po mban peng opozitën për interesa personale. Basha tha se baltosje nga Berisha e sponsorizon Rama dhe se pa aleancë strategjike me Shëbat nuk mund të ketë Parti Demokratike. Një 68-vjeçar u përplas nga një mjet Volkswagen teksa po kalonte vijat e bardha me biçikletë. Agim Minga mbeti pandjenja gjatë aksidentit ndërsa mjeti që përplasi të rroqi zvar për disa metra duke bërë që gjendja e tij të jetë kritike. Fluturia Osmani prej 15 vitesh invalide pune jeton e vetme në Elbasan pasi fëmijët i kanë emigrim. 62-vjeçaria tregon për Report Televizion se 6 muaj më parë, shërbimi social shtetëror i ka hequr pensionin e invaliditetit 35.000 lek në muaj. Shqipëria vizitohet çdo ditë nga qindra turistë huaj nga e gjithë bota, natyra dhe ushqimi vlerësohen prej tyre si asetet më të çmuara. Pas qëndrimit një ditor në kryeqytet, shumë prej tyre vizitojnë destinacione të tjera. Presidenti Serbis Vučić mlodhi Këshillin e Sigurisë Kombëtare në Beograd, ku tha se ushtria nuk do të qëndrojë duar kryq nëse cënohen serbët. Vučić akuzoi Kurtin për dhunë, ndërsa komunat në veri të Kosovës po ruhen me policë. Bayern Munich është shpallur kampioni i Gjermanisë për të 11 vit radhazi. Këtë herë bavarezët ja dolën falin mrekullie, ndërsa trishtimin mbërtheu Dortmundin që hodhi në erë një mundësi të ardhë duke barazuar me Mainzin.